Po s'ka shans që s'e kam dëgju më burr. A jo, po nuk e ka fut nëpër shpi. E fut E burr ja, vetëm ke, ke po mirë më beach- thuj pak ma vej prap prap pak E fut fare. vetëm ke zona e beach barit. Mirë, okej, mund në rast është e vërtet, mund të thuash ma vej prap, të lutem? Të lutem. Se ka 50 ditë thuj që ta kërkon. Çdo ditë. Kjo tërheqja e shapkave e njof. Thot Romiri që para 20 minutash kanë vënë Gentin. Pas kanë marrë shtis. Jo, ore. Bëri, bëri be zotin me. Po? Po. Mos ja dalë në s'kanë vendosur muzikë. Po pra nuk kanë vendosur muzikë, për më tepër që figura disi nuk e... Po thot këtu, te pishina. Ah, të së ti. Unë nuk e besoj, pa i zuri be. Ai dhe Visi. Ua, the. Edhe mos kanë vendosur. Të them që të zgjuar. Të është po prisja, sa të bite gogu. Unë s'e besoj, po të zumbe. Ilir, ma merr dot një 8C2 blu? Si? Ma merr dot një 8C2 blu? 8C2 blu! Shef? Ja bëra dhe me mirësjellje. A mundesh ti? Zë stadiumi. E, s'mundem. Qa tha? Ha, ha. Rënë gongu tash jeni për punë, tha. Qartë, qartë. E kuptova. Si je? Më mirë. Ke kështu, dhimbje? Pak, po jo si dje. Ah! Mm. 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 Ju e morë nga njëri tjetri. Ju e morë nga njëri tjetri. Edhe unë e bëj këtë, instinktivisht, jo se për t'imitu Lirin. Mm. Gjën Lir. Kena morë huqet e njëri tjetrit. Kena morë huqet e njëri tjetrit. Unë me Sarën kena fillu me bo. Mm. Mm. Ndërsa Iliri do filloj ta bëj të gjithë së bashku. Jo, i kam bërë për vete, i marr kështu dy nga dy tani. Është e kotë që lodhem që shkoj dy herë, se e di që Edhe je i mbuluar se mund të ta marrin të dytë. Mbaron kafja ndërkohë. Ti bëje për gjithë javën. Po. Ruaj aty te sunduku im. Poshtë krevatit kafes. Edhe i mban aty të gjithë së bashku. Ai shkreti unë. Ai shkreti. Po kjo. Ku zgjuar mes natës? Kam fjet i vdek. Tha mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe doli jashtë. E tha në kështu në vetvete. Jo, më jo, u zgjova, u zgjova për të zgjuar, se u shkova me fjet shumë herët. Po. Edhe shoh dritat, hap sytë, thotë, okej, ishin gjithë në këmbë. Edhe okej, mirëmëngjes. Ishin gjithë zgjuar, mirëmëngjes. Shkoj te Indri. Mirëmëngjes. Të panesë. Edhe dola. Nuk e di. Dhe dola dhe ishte natë. Edhe kthehem prapë thashë, po është natë aty jashtë. Këto të dy ishin të vdekur, të shtrirë për tokë. Thashë, okej, thjesht kam fjetur më tepër se ç'duhet, por mund të flej sërish. Si përfundim, prapë Fleta. kuptova, e kuptova këtë po, s'e kuptova. Ishin vërtet të gjithë në këmbë apo e the në mënyrë Në këmbë në kuptimin që ishin zgjuar. Ishin zgjuar. Ishin 3-4 zgjuar, po. Çudi se u paska dalë gjumi kaq herët gjithëve. Aty e kuptova që kishte diçka që nuk shkonte. Ju ka zënë gjumi i dytë. Ky kur zgjohesh një herë dhe thua a që e ka herët dhe pastaj bie Po, dhe nuk mua, zgjohesh. e di sa herë, mua shumë bën gjithmonë. Unë zgjohem. Opa, Po, zgjova, se zgjova. zgjohem. Shikoj që s'janë dhe dritat. Shef, shof këtej që Blerina dhe Iliri janë në gjumë. Po, po, flet. Po dhe thua kur s'janë çuar këta që janë ata që çojnë më herët, pse Po, çojnë? kush e di sa herët është. Jo, po them ç'a do bëj. E, Unë ja u zgjova. Po. Ah. Që në Po, bëj edhe kjo apitet qëndron. së dyshi, pastaj duhet presa ndizë dritat, pastaj e di që pas dritave dojnë çik sa të bi gongu. Po, Këtë jetu e Po, që po, nga fjala, rishti. këtë jetu e pjesën këtë? Po. E bën gjithmonë. E bën Dje gjithmonë. se bëra, vetëm dje se bëra. Si u zgjove një Më mirë. me këto patologjitë E po tuaja? prandaj dje s'ke qenë në formë ti, se s'ke pirë 8 së dysh. E piva gjatë ditës, po se piva mëngjes. Seriozisht pi e Nuk pjesën këtë? Po, e kam zakon. Kush e ka bërë kuzhinën sot? Kush e ka bërë Kush e ka larë kuzhinën? Sot? Mbrëm. Dje na Henry duhet ta ketë larë. Heni e Heni kishte. e ka pas pas dite dje. Po, që e di kush e ka kush e kishte në Ne jo dorëzim, një herë. Heni, Heni. Unë Po kam nuk duket, mëngjesin tani. nuk duket si, si dora jonë, prandaj po pyes. Pse s'është pastruar? Jo, se ne i vendosim të gjithë ë, me skemën e ditës një kur i kemi parë, kurse këto duke mos i parë i vendosin vetëm Ku në të rregull. munden, Vendosin ku të munden. Po, është e vërtetë. Ha, prandaj kishte pjata poshtë krevatit tim. Kjo kjo na na rezervon të drejtën bëjmë dhe ne një punë plus, që ti rivendosim aty ku duhet. Po, ata e bëj kastile që ne të aktivizohemi, Që ta- na pasi heqin, jemi e, inaktiv. Na heqin zari neve, do, na nevrikosin ne. Në nervash është kjo fundja. Po, po. Fund të fundit. Loja kjo është. Ai, shkreti. Çfarë dite bie sot e mërkur? E mërkur. po. Dita e 49. Më rrok kështu. Iku dhe i. Jo, për me ditë ku jemi. Se akoma se kemi kuptuar. Po bën dhe në gjumë ashtu. Sa Edhe në Ua, gjumë bën këto sot në duke gjumë. di se kush ka bërë në gjumë, ka rënkuar kështu si mace. Nuk e di se kush. sa më kënaq, sa më kënaq sot mëngjes. Pse? Me futi këtë këngën e Eugen Bushpetës. O zot! Ashtu, ë? Këtë je egoist në shpirt. Je egoist në shpirt. Sa kam, o, sa jam kënaq. Qa thua, po s'ka, s'e kemi dëgju. Ore të gjë, isha unë dhe Visi. Dhe ngelëm kështu. Po nuk ka... më- S'ta pesoj, Do jemi më tek mërzisë ferma, shumë, do ikë çaj me vërtet aty. Jo, se nuk e ka bërë. Ore se kishim bërë ndonjëherë, këndonim të dy, domethënë edhe edhe shikonim Ore, njëri por mos tjetrin. më kishe zënë be zotin, zot kisha besuar sepse unë Po për s'ka Zotin po shans. të them, për Zotin. Je.